Pas dy muajsh pauze për shkak të situatës e krijuar nga pandemia, tek atletika duket se kanë filluar të mendojnë për rikthimin në normalitet. Tek Vllaznia kanë marrë sinjale se në muajt e ardhshëm do zhvillohen dy aktivitete të rëndësishme, siç janë kampionati kombëtar dhe kampionati ballkanik. Këtë gjë e ka bërë të ditur në një prononcim për televizion Rozafa trajneri Bruno Rotani. Kemi sinjale pozitive gjerë që kampionati kombëtar do zhvillohet në fund gushtit, gjithashtu dhe kampionati ballkanik që zhvillohet në Romani, të shohim përgatitja po vazhdon t'ja lajm kohës. I pyetën ndërkohë performancë sportive të atletit të tij Franco Burrej, si dhe për objektiva që do të kenë në këto dy evenimente të rëndësishme, trajneri Rotani përgjigjet. Patjetër që ka një kutë për keq, sidomos për gjithë sportistat, sidomos për Frankon, i cili është mësuar që të zhvillojnë dy stërvitje në ditë, por besoj që do të vazhdojmë me stërvitjen dhe shpresojmë që të përfaqësohemi sa më mirë në këto aktivitete. Do marr parasysh që këtë periudhë kemi realizuar rreth 70% të stërvitjes. Besoj që garat nëse zhvillohen, sidomos kampionati ballkanik ka më kanë i vështirë sepse nuk kemi mësuar që të marrim pjesë në gara me 70% të stërvitjes, por shpresoj që koha e mbetur, besoj që do të realizojmë dhe stërvitje në kohë të plotë. Në momentin që qeveria të hapë mundësinë që sportit të vazhdojnë lirshëm aktivitetin, besoj që ekipi Vllaznia do të shpallet kampion. Për momentin, e rëndësishme duket se është vetëm rikthimi i atletëve në stërvitje, sepse më pas çdo gjë prit të shkojë ashtu siç duhet, dhe Atletika Shkodrane ta thot përsëri fjalën e vet, siç e ka thënë gjithë këto videot e fundit.